Хороші юдів. Хороші це м'єбні мунцін сот портмар фрим лірішт në këta apsir energjie rinore, plot ëndra dhe shpresa pas ditësh dhe netësh të tëra në korridoret mbytse të politikës së sapeve partijake në dëm të interesave të vendit dhe të njerëzve të zakonshëm të këtij vendi. Shumë faleminderit dhe qofshi e ushtofshi sa më shumë me këtë energji dhe pasion. Ne bëm gjithçka mundëm me javë tëra që t'i jepnim vendit një shtytje të fortë në rrugën ende të përpjetë të bashkimit me Europën. U investuam deri në fund me gjithë zemër për një konsensus politik që do t'i jepte Shqipërisë jo thjesht një president të ri të Republikës me mbështetjen e të gjitha palëve, po një shans real për të marrë statusin e vendit kandidat për Bashkimin Evropian në vigjiljen e 100 vjetorit të pavarësisë. Por fatkeqësisht sot Shqipëria u gdhi me një noter partijak në rolin e presidentit të Republikës, duke i dhënë familjes evropiane mesazhin më të gabuar përpara provimit të tretë të vjeshtës në Bruksel. Dje u humb një mundësi e madhe. Politika e verbër e dasisë dhe kacafytjeve për çdo gjë u imponua mbi politikën e dialogut dhe të mirë kuptimit për çështjet e mëdha të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Çështja e madhe, më e madhja çështje e Shqipërisë sot, çështja e bashkimit ton me Europën mori një goditje të rëndë. Europa sot është më larg se dje. Shqipëria sot është më larg se dje nga familja europiane. Ndërsa ne vetë, socialistët dhe progresistët shqiptar, jemi ende më të vetëdijshëm sot për domosdoshmërinë e ndryshimit që duhet sjellim me domos në politikën shqiptare dhe në qeverisjen e vendit. Për ta rilindur Shqipërinë dhe për ta bërë atë pjesë të pandashme të familjes europiane me një politikë të re ku zëri i kthjellit ardhmes të fitoj mbi zhurmën shurdhuese të shkuarës. Interesi i Shqipërisë të triumfoj mbi interesat e partive që pengojnë Shqipërinë. Një frymë e re komunikimi dhe mirëkuptimi mes shqiptarëve të çliroj energjitë dhe talentet që mbajnë peng nga fryma e vjetër e luftës qore të partive të pushtetit sotën politikanëve pa dhe të klientelave pas skrupuj. Zgjedhjet e ardhshme janë afër, vetëm pak qindra ditë. Ti je sot në opozitë, është e lehtë që vetëm të kritikosh, të ngresh zërin kundër padrejtësive dhe fajeve të pushtetit, të shohësh ata që qeverisin dhe t'i tregosh me gisht për gafat e tyre, t'i tregosh me gisht për ekonominë që nuk zhvillohet, për varfrinë që bën përdit robër të tjerë, për papunësinë që zgjat rreshtin e pambarim të njerëzve të braktisur në fatin e tyre. Ti tregosh me gisht për korrupsionin që nuk ndalet. Ti tregosh me gisht për shërbimet në shëndetësi dhe arsim që funksionojnë vetëm me para mbi dorë dhe nëndorë. Është e lehtë
ta tregosh me gishtë qeverin për imazhin e vendit ton, që për shkak të keq qeverisjes është bërë gazi i botës, dhe të flasësh për kryeministrin që punët i bën keq e më keq, si mos më keq. Pa dyshim që po, është e letë, sepse ka kaq shumë gjëra që shkojnë keq. Dhe të jesh në opozitë për të kritikuar sot me qëllimin për të qenë në qeveri nesër, pa dyshim që është pjesë e detyrës sonë. Por kjo nuk është pjesa kryesore e detyrës sonë. Pjesa kryesore e detyrës sonë sot është të tregojmë njerëzve rrugën e re të ndryshimit gjërave që shkojnë keq. Të flasim për mënyrën se si ne do ta rilindim ekonominë, do ta ripërtrim shoqërinë, do ta rivendosim demokratinë dhe do ta ribashkojmë Shqipërinë me Europën. Pjesa kryesore e detyrës sonë është jemi ndryshimi që duam të sjellim dhe të ofrojmë njerëzve një alternativë të re, të qartë, të fortë në vlerat dhe në zgjidhjet e saj për problemet që sot i mundojnë njerëzit dhe stërmundojnë vendin tonë. Në këto qindra ditë të mbetura drejt zgjedhjeve, opozita jonë duhet zhvilloj me njerëzit programin e vetë qeverisës dhe Partia Socialiste do të shliroj energjit e të gjithë njerëzve që duan ndryshimin për të ofruar planin më të detajuar qeverisës që një opozit ka pasur ndonjëherë në rrugën drejt fitoreve të zgjedhjeve. Një plan të mbështetur tek vlerat tona shumë të çmuara si forcë progresiste dhe tek eksperjenca jonë, një eksperiencë që nuk është vetëm e jona këtu, por edhe e botës përreth në cilën jetojmë. Programi ynë për një rilindje shqiptare do të zhvillohet siç po zhvillohet dita ditës, si një përpjekje për ta qeverisur Shqipërinë ndryshe, por dhe për të bërë politik në një rrugë tjetër nga e deri sotmja, duke ngritur të gjitha pyetjet pa pretenduar se ne i dim të gjitha përgjigjet, duke u mbështetur mbi vlerat dhe bindjet tona, por duke mos mbyllur sytë për para pikpamjeve dhe eksperiencave të tjerve, duke kuptuar se, si që ka thënë Benjamin Franklin, nëse dështojmë në përgatitje, faktikisht përgatitemi për dështuar. Ne po punojmë fort dhe po komunikojmë kudo, në të gjithë Shqipërinë, për gjatë rrugës programit për një rilindje shqiptare sot, sepse kjo do të ndihmoj të qeverisim më mirë nesër. Ekonomia jonë është e mbytur nga borxhet e shtetit dhe borxhet e familjeve të zakonshme shqiptare. Çmimet rriten për ditë dhe për ditë bie fuqia blerëse e njerëzve të zakonshëm. Një rreth i vogël njerëzish me pushtet përfitojnë nga një qeveri e kapur prej interesave të klientëve të saj dhe zbrastia e mundësive mban peng rob shoqërinë e njerëzve të zakonshëm. Kush fiton më shumë paguan më pak taksa, dhe kush fiton më pak nuk përballon dot barrën e taksave në kuriz. Shqipëria lëngon e paralizuar në rrugën e mungesës lirisë, konkurrencës dhe të përbuzjes për meritën e secilit, ndërkohë që shurdhohet për ditë nga propaganda e sukseseve imagjinare të kësaj qeverie të dështuar. Në këto pak qindra ditë mbetura deri në zgjedhje, ne do të vazhdojmë të dëgjojmë me vëmendje njerëzit në përgjithë Shqipërinë dhe do të flasim në çdo qytet e në çdo fshat për Shqipërinë që duam dhe për atë që meritojnë shqiptarët, duke rritur
shkall shkall besimin reciprok tek njëri tjetri për të ndërtuar së bashku një Shqipëri më të mirë, më të drejtë dhe më të denjë për gjithë shqiptarët. Ju vini nga gjithë Shqipëria dhe ju jeni dëshmitar se shqiptarët e jetojnë për ditë ato që nuk shkon. E vuajnë për ditë pa drejtësinë, pa barazinë e kthyer në sistem. E kuptojnë për ditë se kështu nuk shtyhet më tutje. Zhgënjimi është bërë rutinë e përditshme dhe shpresa tek ndryshimi merr përditë goditje që i dëshpërojnë njerëzit e zakonshëm. Detyra jonë më e madhe dhe më e vështira është të bëhemi zëdhënësit e shpresës, jo kalorësit e dëshpërimit. Dhe sot, që është edhe përvjetori i 21-të i lindjes Partisë Socialiste së Shqipërisë, unë dua t'ju falenderoj të gjithve ju, një e nga një, dhe për mes jush, të gjithë të rinjtë dhe të rejat, e përfshirë në këtë refresh fantastik, pikërisht sepse keni fuqizuar zërin e shpresës. Faleminderit. Fal jush dhe fal 6 njerëzve ndër ju që i kanë dhënë jetë një debati të bukur në çdo zonë të Shqipërisë. Freshi jo vetëm ka marrë vëmendjen e shoqërisë me një formë krejt të re organizimi, por është bërë një shpresë re për të rinjtë dhe të rejat që duan një mundësi për të kërkuar me zërin e tyre ndryshimin dhe rilindjen shqiptare. Sot ju jeni këtu për finalen e madhe të një gare të jashtëzakonshme brenda jush dhe për fillimin që nesër të një betaje të madhe rinore për një ndryshim të jashtëzakonshëm për mes jush. Sot ju do të votoni për atë kandidat apo kandidate që dëshironi të fitoj dhe që nesër ju do të filloni përpjekjen për të fituar vizioni i Shqipërisë që dëshironi dhe që të gjithë bashku dëshirojmë. Sot ju do të përfundoni një punë të madhe për riorganizimin e kësaj hapësire të re politike për rinin socialiste dhe progresiste. Dhe që nesër, ju do të bashkoni të gjitha energjitë tuaja për të filluar një punë edhe më të madhe, për ta kthyer këtë hapësirë në burimin e një energjie të re për triumfin e vizionit tonë për bashkët në zgjedhjet e ardhshme. Ju, dashur miq, keni sot drejtën të ndjeheni krenar për gjithë sa keni bërë deri këtu në vetëm 6 muaj, ndërsa që nesër detyra juaj për të tërhequr drejt kësaj hapësire të tjerë të rinjtë reja si ju do të jetë më e lehtë, sepse jo vetëm fjalët, po suksesi i kësaj përpjekje për bashkët do t'ju tregojë edhe të tjerëve se duke bashkuar zërin e tyre me tuajin mund të bëjnë të mundura gjëra që të vetëm nuk i bëjnë dot kur. Është mbreslënës numri i të rinjve që kanë ardhur në takimet për të ndjekur debatet e 6 kandidatëve që pas pak do të bëjnë debatin final. Mbi 10.000 të rinjtë e reja anë mban Shqipërisë. Janë shumë, por unë jam i bindur se shumë më shumë do të bëhen në pak qindra ditët e mbetura deri në zgjedhjet e ardhshme. E çdo herë që do të mblidheni që nesër me njëri tjetrin, sillni me vete një shok, sillni një cinik, sillni dikë që thotë se politika nuk ja vlen dhe tregojeni se jo, politika jo vetëm ja vlen, por është politika që mund ta bëjë ndryshimin kur bëhet nga njerëzit, me njerëzit dhe për njerëzit. Jepuni dhe tjerëve, të gjithë rreth jush,
në shkollë, në universitet, në lagje, në qytetan fshat, mundësin të ndjejnë shpresën dhe energjin pozitive që ndjej unë prej pranis këtu, mes jush, bashkë me ju. Tregojuni se së bashku me ta, ju do të ndërtoni një lëvizje rinore për një ndryshim të pandalshëm dhe për një rrugë të pakthyeshme drejt Shqipërisë si gjithë Evropa. Shpjegojuni se ndryshimi nuk mund vi vetë të trokas në derë dhe të zgjoj njerëzit nga gjumi, po njerëz të zgjuar dhe të vullnetshëm mund të bëjnë ndryshimin të ndodhë edhe kur cinizmi dhe dëshpërimi plakosin mbi ëndrat dhe shpresat e shoqërisë. Unë dhe të zgjedhurit e tjerë të Partisë Socialiste do të garojmë në zgjedhjet e ardhshme me planet qarta për të rilindur ekonominë tonë, ripërtrirë shoqërinë tonë, ngritur shërbimet tona publike si pas nevojës së gjithë secilit dhe jo thjesht si pas mundësisë njerëzve për të paguar. Kam bindjen se shqiptarët do të dinë ta bëjnë dallimin mes nesh dhe atyre që sot janë bërë pengesë ndryshimit. Do të na duhet ndihma juaj për t'i arritur dhe për t'u zgjedhur, dhe do të na duhet ndihma juaj për ta bërë realitet programin për një rilindje shqiptare duke mirë qeverisur Shqipërinë. Por sot jam më i bindur se asnjëherë se jo vetëm kjo ndihmë s'do të na mungojë, por do të jetë vendimtare për fitoren që askush nuk do të mund të na e vjedhë dot më kurrë. Dashur miq, sot ju do të votoni për një prej 6 kandidatëve që tashmë të gjithë njihni, sepse i keni parë edhe në debatin në qytetin tuaj. Kam pasur fatin të njohë dhe unë, ndoshta më nga afër se shumë prej jush. Dhe kam pasur mundësinë të dëgjoj në disa debate të tyre. Po të kisha sot të drejtë në votës, dhe ta kisha të vështirë të zgjidhja mes tyre. Por, me drejtën që ma kanë dhënë ata, kam kënaqësinë t'ju them se kushdo qoftë fitusi apo fitusja, ata do t'jenë së bashku skuadra drejtuese e Freshit drejt fitores së zgjedhjeve të ardhshme. Sepse Arturi, Erlisi, Elisa, Joleza, Eugjini apo Maria janë konkurent edhe sot, ndërsa nesër ata do t'jenë bashkë në vijën e parë të lëvizjes suaj rinore për ndryshimin që ju ka sjellë të gjithëve ju në këtë sallë dhe për ndryshimin që bashkë me ju Partia Socialiste dhe i gjithë populli opozitar i Shqipërisë do të bëj realitet duke nisur nga fitoria e zgjedhjeve të ardhshme. Më kujtohet hera e parë kur i takova kandidatët së bashku. E prisnin plot dëshirë dhe padurim fillimin e garës. Kishin edhe emocionet e panjohurës, edhe ndrojtjen e të folurit për para publikut. Në një garë të vërtet, si kjo që është zhvilluar, duke filluar për të mbritur deri këtu përmes 36 rrethëve të Shqipërisë. Por, nga debatin debat, u rritën brënda një muaj, aq shumë, sa për ndryshe mund të dueshin vite. Ashtu si kundër, në vetëm 6 muaj, Freshi është rritur aq shumë sa muajt dhe ditët e mbetura deri në zgjedhjet e ardhshme do të tregojnë se është bërë forca vendimtare e fitore së popullit opozitar. Thuaj se sa hapë
e mbyll syt. Ata u shndruan në debatues të mirëfillt, pasionant dhe të vendosur se cili përfitore. Paraqitën platforma, artikuluan kritika dhe lëshuan kudo batuta. Përgjatë 5000 kilometrave rrugë për të shkuar para trimve nga veriu në jug në çdo rreth Shqipërisë dhe për të ardhur sot këtu si një histori e bukur suksesi brenda Partisë Socialiste.